Përshëndetje, miq, nga kjo javë e mrekullueshme me këtë diell e me këtë temperaturë e me këtë mrekulli. Shikoni se çfarë klime kemi. Shifeni se çfarë toke kemi. Shikoni, po thyhet ulliri mrapa. Shifi lulet si janë funit tetorit plot. Hurmat, natyra. Po mirë mo, si ka mundësi që ja ka falë Zoti këtij veni të gjithë mirat? Veç njerëzit, veç njerëzve nuk i ka falë ment e kres. Po si ka mundësi, mër dritëshkurtër, që dikush merr një iniciativë për të respektu atë UÇK që ka derdh gjak dhe ata njerëz që janë burg dhe çohen tjerët dhe gërthasin? "Tradhtar, pse e bën këtë punë, ti e bë këtë, ti ke bë atë." Po si s'ju vjen zor? Po çfarë lesh kombi jemi ne? Po çfarë paftyrë lidrash kemi ne? Po si nuk ju vjen rëndë që u ngret gjithë Shqipënia pesh me shqiptarët e Maqedonisë, me shqiptarët e Kosovës, Malit Zi, dhe politika si qentë leh non-stop? Turp për ju. Turp për ju, sepse na i ka falë Zoti gjithë mirat e tokës, veçse ju është fatkeqësi që ne ju kemi për me na drejtu si komb. Turp.